Agencia Shqiptare e Zhvillimit të Investimeve ka realizuar në Shkodër një seminar për të ardhmën e ndihmës ndërmarrëve mikro të vogla dhe të mesme, të rinve si dhe të gjitha atyre që mendojnë të krijojnë një sinë tyre ekonomike. Programi ka qenë ndarë në disa pjesë ku edhe për një orë është biseduar në një tërheqje të rrumbullakët të me të gjithë pjesëmarrësit e këtij aktiviteti. Prezentimi më me, me detaj e këtij seminari u bë edhe nga drejtuesi i projektit Ergest Lekdushi. Bëhet fjal konkretisht për një seri tryezash rrumbullakta, të, të cilat do zhvillohen në rrethe. Ky aktivitet ka pasur lënqimin e saj para 2 ditës në tira dhe bëhet fjalë për të ofruar shërbimin uh, lidhur me aksesin financës si përmarsëve vëndas. Kjo aktivitet faktikisht ka një fillez që lindë para një viti, ku në bashkëpunim me dhomat e trektis dhe me bankat e nivelli 2, u pa ersyshme për të cilë tek si përmarsit një informacion më të detajuar lidhur me linjat e kredive që bankat ofrojnë. Si që theksova, në bashkëpunimi me agjensinë ndërkomtarit bashkëpunimit ekonomik japones, e, vim sot me një produkt të ri, bëhet fjalë për disa module e, të punuara nga një ekspert ekonomik, ku në brëndësi do të mund të gjejnë tregus lidhur me sistemin ekonomik, legislacionin shqiptar, por edhe me për që i nevojitit gjëtë punës së ditës. Të gjitha diskutimet që janë realizuar në këtë seminar, kanë qenë të një një të përgjithshme, ku është biseduar me shumë për logaritit financiare, modelet të administrimit si dhe të dokumentacionit ligjor, që duhet të kenë parasysh bizneset e vogla dhe të mesme, për para se të ndërmarin hapa konkret në tregun financiar.